Massimiliano, dalle impact. Ci soffermiamo un attimo su quello che lei ha detto, che la Guantanamon e Italis. Kam parë reagime të shumta të politikanëve, por ligjërisht tashmë. Si funksionon? Kjo marrëveshje kalon në dhomën e deputetëve, në dhomën e senatit, apo implementohet me njerë nga anë e Italisë? Pra cilat janë procedurat ligjore? Allora, il ministro dei rapporti con il Parlamento... Ministri marrëveshje me Parlamenti ka deklaruar 2-3 ditë më parë non passerà dal Parlamento. Që marrëveshja nuk do kaloj për mes Parlamentit. Una, diciamo, posizione abbastanza singolare dal punto di vista di chi osserva dhe duke si një pozicion shumë i pa diskutuar për ata që mbajnë pozicionin e majorancës në politikë. Si legge nelle carte dell'accordo la sovranità. Sa i takon sovranitetit mbi këto qendra do të jetë italiane. Duhet krijuar një mekanizëm që në këto qendra të ketë jurisdikcionin italian. Dhe kjo duket e vështirë për të realizuar pa një ligj të tillë që nuk parashikohet. Madje Kushtetuta italiane parashikon që kërkesat për azil duhet të prezentohen në terrenin italian, që do të thotë që mekanizma e vetme e mundshme është që emigranti të vinë në Itali, në Itali të prezentojë kërkesën për azil dhe më pas kërkesa për azil dërgohet në këtë qendër të përkohshme në Shqipëri. Por çfarë ndodh në këto qendra të përkohshme nuk duhet të jenë burgje. Migranti duhet të ketë të drejtën të dalë i lirshëm. Çfarë do të ndodhë nëse ky migrant ndërkohë që qëndron në Shqipëri del nga kjo qendër? E kujt është kompetenca? Cila polici do të ndërhyjë? To janë tema shumë të komplikuara që të bën të mendosh që në fakt nuk është siç shkruhet në këtë ose siç është diskutuar. Ka një mundësi që në për këto 30 ditë imigranti do të qëndroj brënda këti kampi dhe dekreti i 2 muajve më parë që parashikon procedurat të veçanta për emigrantët në Katania. Gjyqtarët i kanë cilësuar të pa legjitime këto pika. Çfarë do të ndodhë me këta emigrantë që do të vinë në Shqipëri? Asnjëri nuk e di. Edhe në këtë moment asnjëri nuk është i aftë të japë një përgjigje.